إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Dashur vëllezër, vëllezër të nderuar, do të flas për një temë e cila është shumë e rëndësishme. Pikërisht për metodën e argumentimit në fenë islame. Islami ka caktuar një metodë të qartë referimi dhe argumentimi. Ndryshe nga metoda që kishin i dhujtarët apo njerëzit në kohën e xahiljetit para islamit. Pas kohës e sahabeve lindën grupe të cilët devijuan nga mësimet e Kuranit, të Sunetit dhe shoqërisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ata shpikën ide dhe praktika të cilat nuk përputhen me Kuranin dhe Sunetin. Prandaj lindi nevoja që të përcaktohet qartë metoda e Ahlus Sunetit në referim dhe në argumentim. Për të mësuar se çfarë qëndrimi duhet kemi ndaj ajeteve të Kuranit, haditheve të Muhamedit alayhisalatu wassalam, se si duhet ta kuptojmë Kuranin dhe haditheve të Muhamedit alayhisalatu wassalam, se si në bazë të Kuranit dhe të Sunetit të sillim mosmarrveshjet tona, problemet tona. Se si të arrim të gjykojmë që kjo ide është e saktë, është përputhje me Kur'anin dhe Sunetin, dhe kjo ide është e pavlefshme, është e papranueshme. Kjo çështje është prej fesë, kjo nuk është prej fesë. Kanë lindur shumë përshtjellime në ummetin islam. Muhamedi alayhisalatu wassalam ka lëmuar në hadith se ummeti do të përçarë, dhe kjo është fakt. Në hadithin e Muawiy ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se çifutët do të përçarë në 71 grupe. Krishterët në 72 grupe dhe ka thënë ky ummet do të përçarët në 73 grupe. Të gjitha grupet do të shkojnë zjarr përveç një grupi. Kur e pyetën Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se kush është ky grup, qala hiya ma ana alaihi wa ashabi. Ka thënë ky grup është ai i cili e kupton, e zbaton Islamin sikurse unë dhe shokët e mi. Pra është grupi që ecën në udhën time dhe në udhën e shokëve të mi. Në hadithin tjetër të cilën ka transmetuar Thaubani, Muhamedi alayhisalatu wassalam ka thënë: "La tazalu ta'ikatun min ummati dhahirin 'ala al-haqq, la yadhurru man khalafahum hatta ya'ti amru Allah." Do të vazhdoj një parë, një grup për ummetin tim, të shfaqur dhe triumfues me të vërtetën. Ata nuk i dëmtojnë kundërshtarët derisa të vijë urdhri i Allahut. Kjo është para ndihmuar, kjo është grupi shpëtuar i cili ka vërtet ekzistuar gjithmonë. Ne do të flasim për metodën e argumentimit pikërisht të kësaj rrugë, të cilët janë Ehli Sunneti. Në mënyrë që të arrim të dallojmë të vërtetën nga e pavërteta, të mirën nga e keqja, idetë e gabuara nga mësimet e sakta të Islamit, por para se të flas për metodën e Ehli Sunnetit në argumentim. Do të përmend 5 rregulla të mendimit dhe të argumentimit, të cilat i ka përshkruar Kurani. Dhe cilat domethënë vendosin kornizat apo shinat, në të cilat duhet të ecë një kërkues dije, një besimtar. E para është madhrimi dhe respektimi i dijes dhe njerëzve të dijes.
Dija ka një vlerë të veçantë fen islame. Grada më e lartë tek Allahu është grada e të dërguarve dhe lëndarëve, ka rusul e të mbija. E mbija të dërguarit janë gradë më të lartë. Pas tyra, e dini kush vjen rad? Dietarët. Ibn al-Qayyim në librin Tariqul Hijratain ka folë për tabakat, kategoritë e njerëzve, gradat e tyre tek Allah. Fillimisht ka përmendur të dërguarit, lajmëtarët e mbijat, pastaj ka folur për dietarët. Pse dietarët vinë më një herë mas të dërguarve dhe lajmëtarëve mbijat? Sepse pa dije nuk mund bëhet asgjë. Sot mund të flasim për vlerën e xhihadit, për të ka vlerë të madhe. Për vlerën e davës ka vlerë të madhe. Për vlerën e dhikrit dhe ibadetit, pa diskutim ka vlerë të madhe. Ju keni dëgjuar shumë hadithe edhe shumë domethënë dëshmi të parëve të këtij momenti të cilat flasin për to dhe janë pa diskutueshme. Por nëse nuk do të kishte dije, nuk do të kishte xhihad sot. Nëse nuk do të transmetohej dija, nëse dietar do të nuk do të lini gjumin e natës, nuk do të kishte davet sot. Nëse nuk do të punonin dietarët për të sjellë dijen, për ta transmetuar atë, ne nuk do ishim në xhami sot. A kështu apo jo? Por mos ishte Buhariu, Muslimi, Musnedi i Imam Ahmedit, do kishte Islam, nuk do kishte. Do shuhej Islami krejtësisht. Kjo, domethënë shkurtimisht tregon vlerën dhe gradën e lartë të dietarëve. Prandaj vëllezër, krimi më i madh është folur kundër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sharia e Muhamedit është krimi më i madh dhe dihet çfarë dënimi tron ka që shon Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sepse ul figurën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në sytë e njerëzve. Pastaj vjen në krim, në radhë ai që shon shokët të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Se shpifja ndaj tyre do të thotë shpifje ndaj transmetuesve të fesë. Dhe disa armiqtë e Islamit, duke parë se nuk ishin çfarë të bënin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe figurës së tij, zgjodhën që të rënojnë figurën e sahabeve. Edhe favoritët, edhe rafidit. Rafidit janë ka shiitët që bëjnë rëmujnë në përbotë sas. Thanë të rëzojnë këta, se kush e mlodhi Kuranin, e Ebu Bekri. Kush i bërë 6 kopjet, Uthmani. Pra Kurani ishin lidhë me sahabet, ata e transmituan Kuranin. Hadithet kush i transmituan shok të Muhammed a.s. Pra ne thanë do të rëzojnë këta, që të rëzojnë Islamin. Për ne ka thënë e buzur atër razi, ka thënë ata duhen që të rëzojnë transmituesit tanë, dëshmitarët tanë. Por të thotë faktikisht, vetë ata janë të rëzuar. Dhe kush përpishet për rëzimin e tyre, a e zindirë kësh munafik. Pastaj vjen krimi i foljes kundër dietarëve. Imaginoni që për krimi të shëmtuar bëna i që fletë kundër dietarëve. Pse? Sepse dietarën gjallën e vetë. Po të shohim sot dijen e sakt, akiden e sakt në gjithë botën, nga e ka burimit, nga dietarët e ummetit, fillimet e sunetit dhe tauhidit në Shqipëri, para 20 vitesh, si e kam fillimit? Erdhën ca njerëz që i kishin edukuar dietarët, si Ibn Bazi, Albani dhe Sheikh Ibn Uthejmin, po përmend këta, se këta janë dietarë që i dëshmonin tërë ummetin, po ka dhe plot tjerë. Nxënësat e këtyre, erdhën në Shqipëri, hapën kurset dhe institute, edhe në mësu në fejnë për tyre. Kjo është punë e dietarit. Pra edhe ata që flasin kundra dietarve, në vetët ndryshme të botës islame, faktikisht kanë përfituar për tyre dhe janë zhruar për tyre. Kjo është punë e dietarit. A që fletë kundra dietarve, në shikoni qëfar rënimi, qëfar shkatrimi shkaktoni ummetin e Muhammed a.s. Pra ndaj ka thënë Ibn al-Asakir, thotë, Luhumu l'ulema i mesmume Wa adetullahi fi mëntekisi i ma'lume Ka thënë mishët e djetarve janë të helmuara Dhe dënimi që jepë Allahu lartuar Për ata që shajnë dhe ofendojnë djetarët është njohër Sprova, përfundim keq, fatkesi Allahu në ruet Pastaj vjen dhe çështja e daveqive dhe hoxhallarve Flasë për daveqit dhe hoxhallarët e ahlisunet Vlerësimi tyre vlezër është vlerësim dhe fesa Allahu të rrëcuar. Se hoxhollarët dhe dëveqit jenë të cilët u transmetojnë njëzën fene Zotë, u të regojnë njëzën fene Allahu të rrëcuar. Dhe sa do që ata të kemë të meta, rënimi i tyre dhe thotë të largosh, të heqesh anësh ata cilët punojnë për fene Allahu të rrëcuar.
Në në Shqipëria ka njëmi gjamija për shumë. Në gjdo vend, gjdo lagje nevojitet një hoqë. Në qo se të shahë në gjëllarë, në gjithë metat që kanë. Kush do pune për fejnë Allah për kërcuar? Shikoni shka strategjie më doqë regjimi komunist për rënimin e islam në të vend. U përqëndrua në shëgjurimin dhe prishjen, degradimin e figurës të hoqës. I burgosën në gjëllarët, i internuan në gjëllarët dhe folën shumë për degradimin e figurës të hoqës. Ajsa, po të thoshje, nga fundi regjimit komunist në Shqipëri që jam hoq, apo jam birë hoqë, ishe ofendim. Ka qënë kështu apo jo? Kjo që punë që përë regjimit. Qëpër kanë qënë në gjëllarët për regjimit komunist? Kanë qënë të parë dhe fshafarë, të parë dhe qytetëve, kanë qënë qykatës, kanë qënë drejtues, kanë qënë ullheqës. Në regjimin komunist u këthyë krejtë mrapë, sa e që do më dhënë kulminacionit i gjallëzis, i mashtrimit. Në më thërë, të dërguarit dhe pasuasit e tyre janë njërzit model, më të larë, kurse ata që mojnë Zotin, ata që ndjekin rrugën e shejtanit, janë, do më thërë, fundin e greminës. Nëse para regjimin komunist, do më dhënë respektoj hoxha, në regjimin komunist figurë e hoxha së rapë fundë, se të u prishën njërzit. Allahu lartësuar ka thonë për vlerën e Krishtit shumë të Kur'anit. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Dije se nuk ka të adhuruar tjetër të drejtë përveç Allahut. Allahu thotë: "Yerfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat." Allahu lartësuar do të ngrejë ata që kanë besuar për ju dhe ata që kërkojnë dijen në grada të larta. Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Thuaj, a janë barabartë ata që dinë me ata që nuk dinë? Nuk janë barabartë. Rregulli i dytë i mendimit dhe i argumentimit në islam është që të mos flasim në fenë Allahut drejtuar pa dije. Të folur në fenë Allahut drejtuar pa dije është një krim i madh, është një gjuna shumë i madh. Kul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighayri al-haqq وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون الله يعتبر كبرمن من تاي قران سجاره شي كان دالور كبر حرام e ka filluar domethën duke përmendur gjunat më të mëdha desha ka rrit tek më i madhi dhe që thoni për Allahun lartuar atë për cilën nuk keni dituri të flasësh rreth Zotit, rreth pejgamberit të Allahut, rreth fesë Allahut, ligjeve të Zotit. Ata për cilin nuk e dije, është një krim i madh. Është një gjunah i shëmtuar. Prandaj, për xhollarët, ta veçit dhe besimtarët e thirrë, duhet të referohen dietarëve, se ata kanë dije. Që të mos flasin për fenë Allahut të rrethuar pa dije. Allahu thotë në Kur'an, "Fes'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Kur nuk dini, pyesni të diturit. Zoti ka ndarë njerëzit në dy kategori: të ditur dhe të paditur. Se cili për nesh duhet të klasifikoj vetën e ti, është i ditur apo i paditur? Në rast se është i paditur, do të pyes njerëzit e ditur. Dhe të mos flas për fenë Allahut në rrethuar atë për cilin nuk ka dituri. Po kush janë njerëzit e ditur? Njerëzit e ditur fillimisht janë dietarë, për cilët dëshmoni të rrymet. Se shumë kush mund pretendojë që janë dietarë. Janë bërë absolut. I kanë të ikanuar gradat. Po është thjesht një pretendim. Dietari është ai për cilin dëshmojnë dietarët se është dietar. Gjithë dietarët dëshmojnë për Ibn Baz, për Ibn Uthaymin, Sheikh Albani, për edhe dietarë të tjerë të botës islame. Për këtyre merret këtë vaj. Pastaj vim dhe hoxhallarë dhe davetçit normale, venin tonë për të thuar çështje të fesë, dëshmojnë që hoxhallarët, që davetçit, që mësuesit e fesë, mësojnë vjen prej tyre, sepse ne nuk kemi kontakt me dietarët, por apo me gjithë ato të themi këto hoxhallarëve dhe davetçive. Se çfarë thon dietarët për këtë punë? A do të marrim mësimet e këshillave të dietarëve? Se nëse ne marrim mësimet e tyre, jemi të justifikuar për Allahun e lartësuar. Në fillimet e davetit në Shqipëri, unë mbaj mend shumë mirë, ka qenë një prej udhëzimeve që na kanë dhënë mësuesit tan. Që të ngjojmë dietarët dhe të lexojmë librat e tyre. Kur kam vajtur në Siri me shokët e mi, të cilët janë davetçit tani në Shqipëri, mësuesi që na shoqëronte na ka thënë kështu:
Në Siri ka dhe bidate, ka sufi, ka dhe probleme. Për daluar vërtet nga e pavërteta, duhet që të ndishti djetarët e Ehlis Sunetit, si dhe mos Shekha Albani, se Shekha Albani që e qënë Siri. Edhe kush ishë ku në Shekha Albani, dijeni se ka probleme. Merë në libret e kasetet e Shekha Albani, libret e Shekha Ibn Bazit, dhe ne këto mësime i morën për asush. Se ne ishim në një shkretirë për bajtëm në Siri. Shumë kush pretendonte, idejnë më të ndryshme, sufi, e shari, me dhebe, e si dhe dalonin vërtet nga e pavërteta, ne zhjodhëm të rrugë, marrë nga djetarët e Ehlis Sunetit. Dhe kjo ka qërë njërësi e madhe. Merëm libret e kasetet e Shekha Albanit, libret e Shekha Ibn Bazit, Shekha Ibn Uthejminit, djetarët e Ehlis Sunetit. Edhe filluam të vezë pak a pak, dhe isa i daluam vetë gjarët. Edhe pasaj dim, daluam se qëfar është besimi kod, qëfar është besimi sak, qëfar është ideje sak, qëfar është ideje e pasak, e kështu me rrave. E përndaj të duar besimtarë nga fillestarë, për shemë të tani që vëllohi, të këtëton gjarët vetë, nuk e nevoj për djetarë, kjo është krymi madhë. Ne vërtet kemi thënë që nuk duhet me ndjekë o gjollarë të mënyrë të verëbër. Por apo kemi për qëllim o gjollarë të mësë ka gjithë, o gjollarë që nuk ndjekë në sunet për Muhammed a.s. Pas njëherë nuk kërkuar që besimtarë që nuk kanë dituri, nuk do ndjekën o gjollarë, nuk do ndjekën djetarë, nuk do marrën për tyre. Për kuj do të marrën fejnë nëse nuk do të marrën për tyre? Dhe kjo është shumë e qartë. Parimi, rregulli i tretë është qetësia dhe sinqeriteti në kërkim të vërtetës. Ky është një parim madhor pa cilin njeriu nuk arrin të vërtetën. Nëse njeriu ka smundjen në zemër, nuk është i hapur pranimit të vërtetës, edhe sikur shtirat nuk e gjen vërtetën, ose nuk e mundson Allahu të lartësuar. Selman al-Farisi bën një udhtim të gjatë në kërkim të vërtetës, sa ai e kishte të hapur zemrën për pranimin e saj. Ku është e vërteta, do ta pranoj. Ky është parim absolut, i jep besën Allahut të lartësuar për këtë gjë. Dhe kjo është marrëdhënie mes robit dhe mes Allahut të lartësuar. Ne nuk mund ta dimë atë. Duhet që ta ndash mendin për pranuar çdo të vërtetë që vjen nga Allahu subhanahu wa taala dhe nga i dërguari Zoti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I dërguari Allahu i ka pranuar të vërtetën dhe nga çifutët. Në Musnedin e Imam Ahmedit është një hadith, domethënë i çuditshëm. Ngjojeni me vëmendje. Një çifut i thotë Muhammed sallallahu alaihi wasallam: sa të mirë jeni ju, po të mos bani shirk. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha subhanallahu. Ç'është kjo? Ai tha ju thoni wal Kaaba, thoni pasha Kaaba, betoni Kaaba, Kaaba është një krijesë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mendua pak dhe tha innahu qad qala. Faqulu wa rabbil Kaaba. Ai e tha dhe ka vërtet. Ka drejt, pra dhe thoni pasha Zotin e Kaabës. Pastaj tha sa njerëz mirë jeni ju, por ju i bëni shok Allah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha subhanallah, ç'është kjo? Tha ju thoni ma sha Allahu wa sha Muhammad. Thoni çfarë ka dëshiruar Allahu dhe Muhamedi, apo çka ka dëshiruar Allahu dhe filani. Do bëhet ajo që ka dëshiruar Allahu dhe Muhamedi apo dhe filani. Pjesës a dhe këtu, do më të në qoftë edhe përsa e përket shprejnjes, të regon barazim. Edhe pse njëri nuk ka për qëllim që të barazoj e krijesën me Allahu subhanahu wa ta'ala. Muhammedi a.s. më mendua pa dhe tha, a i ka të drejtë. Prandaj, kur thoni, do të bëhet ajo që ka dëshirur Allahu, përmendi ndaj foljen pastaj. Pastaj filani, pastaj Muhammedi a.s. Prapë i Amesë sallallahu alaihi wasallam të qenë i hapur për pranimin e vërtetës. Shokët e Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishin të tillë. Dhe muslimanët duhet të jenë të tillë. Të jemi të hapur vëllezër, të sinqertë dhe të çiltur për pranimin e vërtetës. Kush është i devotshëm dhe i çiltur, Allahu rëzot do t'i jap dritë për dallimin e vërtetës nga e pavërteta. Allahu ka thënë në Kur'an: "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kur që i frikësohet Allahut, Allahu i barë dalje. Ja ju e ledhina më në të të kullah, e gjë alë këmë furqana, o besimtarë. Nëse i frikësohet Allahut, Allahu ju jep dritë për dalimin e të vërtetës nga e pa vërteta. Parimi tjetër, vlezër, është që të flasim me argument. Ne nuk flasim për fenë në fenë Allahut për argument.
Allahu ka thënë pranë kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Thuaj sjellni argumentin tuaj nëse keni të drejtë. Dhe parimi fundit është meditimin sheja të Allahut subhanahu wa taala. Inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Vërtet në krijimin e qenjve dhe të tokës, në ndryshimin e ditës dhe të natës, ka argumente për ata që mendojnë. Nuk po zgjatem shumë në lidhje me këtë pikë se kjo është e qartë. Të kalojmë atëherë në çështjen tjetër që është metoda e eksponentit në argumentim. Ehlus Sunne wal Jamaa kanë katër argumente. Domethënë katër burime argumentesh. Burimi i parë është Kurani. Burimi i dytë është Suneti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Burimi i tretë është ixhmai i të parëve të këtij ummeti, ixhmai. Dhe burimi i katërt është kiasi. Për kiasin ka diskutim. Ka një lloj kiasi që është i qartë, ajo është i pranueshëm. Se ka një lloj tjetër kiasi i cili është i diskutueshëm. Por tre parimet e para janë parime unanime tek muslimanët. Allahu i gjithuar thotë në Kur'an: Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا وبسمتار رسبتوني الله رسبتوني تدرقوا على تي ذا بريسا تواي نسكين ان دنيا مصمى فيشي أتهر اكثيني تك الله ذا يدرقوا على تي نسكين ان دنيا مصمى فيشي كثيوني برجوكيم الله ذا يدرقوا على تي Kjo është urdhri i Allahut që rrecohet në Kur'an. Gjithashtu Allahu thotë në Kur'an: "Wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Atë që ua jep i dërguari merrni. Atë që ua ndalon i dërguari nisni dorë prej saj. Për ixhmai Allahu rrecohet thotë në Kur'an: "Wa man yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin yuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira." Kushdo që kundërshton të dërguarin, pasi e ka marrë vesh të vërtetën, udhëzimin, dhe ndjek një rrugë tjetër, jo rrugën e besimtarëve, ne do ta mbajmë në rrugën që ka zjarrit. Do ta çojmë në zjarrin e xhehenemit, do ta djegim atje në sa përfundimi i keq është ai. Thotë, kushdo që kundërshton të dërguarin pasi merr vesh udhëzimin vërtetën, dhe ndjek një rrugë tjetër, jo rrugën e besimtarëve. Nëse njeriu ndjek një rrugë tjetër në kuptim, në zbatimin e Islamit, nga rruga e besimtarëve, kush janë besimtarët? Sahabët. Ai është i humbur, sipas ajit të Kuranit. Kështu që duhet të ndjekim rrugën e sahabëve, ixhmain e sahabëve, sepse për këtë tregon ky ajet i Kuranit fisnik. Parimet e Ahlus-Sunnetit, siç e thash, burimet e Kur'anit, Sunetit dhe Ixhmait. Por Ehlus Sunne wal Jamaa në deduktimin e rregullave dhe normave ligjore nga nxjerrja e normave ligjore, çështjeve të fesë në Kur'anin, Sunetin dhe Ixhmait kanë tri baza, tri parime. Kto janë parimet e metodës së Ehlus Sunetit në referim dhe në argumentim. E para është madhërimi i teksteve të Kur'anit dhe Sunetit Muhammedit alayhi salatu wassalam. E dyta është bazimi në hadithet e vërteta dhe e treta është metoda e perceptimit e kuptimit të teksteve të Kur'anit dhe Sunetit. E të gjasë për parë, madhërimi i teksteve të Kur'anit dhe Sunetit. Madhërimi i teksteve të Kuranit dhe Sunetit do të thotë që ti dorëzohesh Allahut të rrecuar, ti dorëzohesh urdhrit të Zotit subhanuhu teala dhe ti nështrohesh atij. Ky është themeli i Islamit, feja e cilën Allahu i thotë asgjë për ne. Është nënshtrimi ndaj Zotit, është dorëzimi ndaj Allahut subhanuhu teala. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Dorëzojmë Zotin tuaj dhe nënshtrohuni atij. Kështu thotë Allahu subhanuhu teala. Kthehemi tek Zoti juaj dhe nënshtrohuni atij, thotë Allahu mëshuar në Kur'an. Dorëzimi ndaj Allahut të lartësuar do të thotë
të pranosh urdhrat e Zotit, të madhrosh urdhrat e Allahut të lartësuar, të respektosh urdhrat, të zbatosh detyrat, të heqësh dorë nga harami, të respektosh kufijtë e caktuar nga Allahu subhanehu ve teala. Allahu i lartësuar thot në Kur'an: "Fela rabbika la yu'minuna hatta yuḥkimūka fīmā shajara baynahum thumma lā yajidū fī anfusihim ḥarajan mimmā qaḍayta wa yusallimū taslīmā." Pasha Zotin tan. Ata nuk besojnë derisa të marrin ty për gjykues në mosmarrveshjen që lindin mes tyre. E pasi të marrin ty për gjykues, të mos ndjejnë pakënaqësi në zemër dhe të dorëzohen as në gjykimin tan plotësisht. Allahu i lartësuar paralajmëron për sprovë ata të cilët kundërshtojnë urdhën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Thot: "Falyahdharu alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim." Letëruan ata të cilët kundërshtojnë urdhën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, se mos u ndodh ndonjë fatkeqësi apo të vinë ndonjë sprovë rënd. Nuk i takon besimtarët kur i vjen një urdhër nga Allahu i dërguar i tij që t'i jap vetes së drejtë për zgjedh. Ta pranojnë apo mos ta pranojnë? Ta zbatojnë apo jo? Kjo nuk shkon. Kur vjen një urdhër nga Allahu i dërguar i tij, një mësim, një përcaktim nga Allahu i dërguar i tij, ne duhet të dorëzojmë. S'ka mënyrë tjetër. Allahu thotë në Kur'an: "Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minati idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim." Nuk i shkon besimtarit dhe besimtares kur Allahu i dërguar i tij vendosin për një çështje që të zgjedhin. Ta pranojnë apo jo? Kjo nuk shkon. Ata të cilët nuk ndjekin Muhammed a.s. nuk i përgjigjen Muhammed a.s. ata ndjekin epshin, ndjekin dëshirat e tyre. Fe in lem jes të gjibu leke fa'alem enne ma jes të bi'un e ahua ahun. Allah të në Kur'an, nëse ata nuk të përgjigjen ty, dije sa atëherë ata ndjekin epshin dhe dëshirat e tyre. Inna ma kane qawle lukminin e idha du'u ila Allahi wa Rasulihi li jahku me bejnohu me jakulu sami'na wa ata'na wa ulaika hum muflihun. Thënia e besimtarëve kur ftohen për tek Allahu dhe i dërguari i tij është që të thonë: "Dëgjuam dhe respektuam." Çifut të thonë: "Dëgjuam dhe kundërshtuam." Kurse ne çfarë themi? "Dëgjojmë dhe respektojmë." Kush ka qenë metoda e parë të këtij umeti në madhrimin e teksteve fetare? Parë të këtij umeti tregonin gatishmërinë të plotë për të dorëzuar asaj që ka thënë Allahu dhe i dërguari i tij. Nuk kundërshtonin ato që ka thënë Allahu dhe dërguari i tij. Wa man yu'azzim sha'ir Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Kush madhron dispozitat e Allahut, ajo është prej devotshmërisë së zemrës. Do të përmend disa fragmente nga jeta e parë të këtij umeti, të cilat tregojnë, domethënë, nga dëshmërinë e tyre dhe përgatitjen e prirjes së tyre për dorëzim total ndaj Allahut dhe ndaj mësimeve të dërguarit tonë Muhammedit alayhi salatu wassalam. Rasti i parë. Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu ishte në Kubel. Po tregon një hadith Muhammed alayhi salatu wassalam dhe tha, ka thënë Muhammed alayhi salatu wassalam: "El haya'u kullu khayr." Turpi është gjithë i mirë. Tha dikush, tha aty, por ne kemi gjetur disa shkrime se ka një lloj turpi që është i mirë i lavdushëm, por ka edhe turp që është dobësi. Imran u nevrikos shumë, ju skuqën sy, edhe tha: "Unë do të tregoj hadithin Muhammed sallallahu alajhi wasallam, kurse ti e kundërshton, ç'është kjo?" Dhe ja përsëriti prap hadithin, ai përsëriti prap këtë atë fjalë. Imrani u nevrikos temas, dhe i sa thot rastëmësi, dhe filluan ta qetësonin, ja e banu gjej, inë në humina, inë në ulebe e sebi. Tha, o e banu gjej, kjo është prej nesh, është njëri i mirë, se kishin frikë se mos mendon dhe Imrani që është munafik, se po kundërshton dhe një hadith Muhammed dhe Resulat në Sera. Abdullah në Umar në Khattab, rëdhi Allah në Anu, të regon një herë hadith në Muhammed dhe Resulat në Sera, në të cilin dhe thot: "La temna'u ima Allahi me sejtë Allah." Mos i ndaloni gratë që të qkojnë në gjamija. Bilal ibn Abdullah, biri i Abdullah që quhej Bilal, tha: "Vallahi do t'i pengojmë." Nga xhelozia do të thotë, do t'i pengojmë, nuk i lejojmë të shkojmë në xhami.
Abdullah radiallahu anhu ju këthyve. E ofendoj rënë dhe i tha, të mos ndodhë ma, që të tregoj një hadith në Muhammed a.s. dhe të thuar se ne të t'i pengoj, apo të fundështosh hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Njëherë, Ebu Muawije të Ad-Darirë të regojë në praninë të Harun al-Rashidit, hadithin që fletë për diskutimin që ka zhvilluar Musaj me Ademin a.s. lidhje me kaderin. Se Ademin a.s. bërë gjunaj dhe për këtë shkak zbritën njerëzit në tokë. Ja përmenit të gjatë Musaj a.s. Hadithin vazhdojë. Një pranishëm aty tha, po kur u takua Adem me Musajin a.s. Harun al-Rashid që ishte një prisi musliman dhe unë e vrikos. Edhe filloj me i folë me të madhe të i risa hishti. Pra këto janë disa rastë të lezër të cilat të regojnë se të parë të këti ummeti e quanë në diçka shumë të madhe që të përmëtoheshin urdrat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë pika e parë, domethënë të parët e këtij ummeti tregonin respekt, madhronin tekstet e Kuranit dhe Sunetit dhe e quanin diçka shumë të madhe që të kundërshtoheshin urdhrat e Kuranit dhe Sunetit. Çështja e dytë, po në madhrimin e teksteve fetare, është se të parët e këtij ummeti tregonin siguri të madhe në zbatimin e sunetit. Ata vërtet e pranonin gjithçka që vjen nga i dërguar Zoti Muhammed a.s., por nga ana tjetër tregonin siguri se a është puna prej sunetit apo nuk është prej sunetit. Nuk bënë çfarë do lloj pune, çfarë do lloj ibadeti, por siguroheshin a është prej sunetit apo jo. Nëse merrin vesh që është prej sunetit, atëherë e zbatonin ata. Dhe po të regojmë ndojnë rast të regojmë për ta, që fletë për të që po e përmenë. Një burë, ose, do më dhëmë, Abdullah ibn Umar të regojmë gjë një burë që i këvë, do më dhëmë, bërë lutë për një person që të shtiu. Të shtiu dhe tha, alhamdulillah. Tha, alhamdulillah, wassalamu ala rasulillah. Të shtiu dhe tha, alhamdulillah, wassalamu ala dikush dhe Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu i thot. Edhe ne themi alhamdulillah wa salam ala rasulillah. Por jo kështu na ka mësuar në Kur'an e Zotit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që pas të shpirtit të themi alhamdulillah ala kulli hal. Falënderimi qoftë Allahut për çdo gjë. Pra edhe në përfundim ja mësoi se si duhet të veprosh. Në fakt, kjo formë, alhamdulillah, wassalamu ala rasulillah, përmendet një hadith, po këto nuk e ka dit, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, nuk është e thënë që e dit gjithë gjithë hadithet. Dhe sa e që në intereson neve është fakti se ja korrigjoi formën e lutjes, sepse kishte bindjen që nuk është kështu, sunetin Muhammedit alayhi salatu wassalam. Sa'id ibn Jubair radhiyallahu anhu, Sa'id ibn Musayyab, pa një burë që pas targimit sabahu po falte shumë rekate. Nuk fare vetëm dy sunete, por fare shumë. Ndërkohë që nga agimi deri në faren e farzave të sabahut ka vetëm dy rekate sunet. Nuk ka më tepër. Edhe ndaloi ta çfarë bën kështu? Dy janë sunet. Ti po fare më tepër. Ai tha, a mundet që të më dënoj Allahu mua për falen e namazit? Unë namaz të fat, po bën gjë të madhe. Ai tha, la yu'adhibuka 'ala as-salah. Walakin ma'adhibuka ala khilafika sunna. Tha Allah nuk të dënon për namazin, por të dënon se po kundërshton sunetin e Muhammedit alayhi salam. Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala pyetet me një burr. Ky burr i thot, prej ku të bëj ihram? Njëtë për ihram dhe telbija, le bejk Allahum me bil umre o bil haq. I thua të mëndën kur njës haqën e umre, nga mikati, nga pikët të tijet, në dhe kulejtë dhe pikët të tjera. Imam Malik, që ishe banur në Medinë, si thot, bëj ihramin në dhe kulejtë,
Se aty është mikati i banorëve të Medinës, dhe aty që shkon nga ana e tyre. Tha po unë dua ta bëj ihramin, duhet ta bëj niyetin edhe ta filloj telbijen, ta nis haxhin dhe umrën që nga xhamia dhe bari Muhamedi alayhi salam. Tha mos e bëj këtë punë, i tha Imam Malik. Fa inni akhafu alayka alfitna. Tha mos e bëj këtë punë se unë kam frikë se do sprovohesh. Tha wa ayu fitnatun fi hadha. Inma hiya amyalun azidha. Tha çfarë problemi ka? Vetëm të shtoj disa kilometra. Vetë që ta bëj ke mikatë dhe kolegje, po e bëj ke varë Muhammed a.s. Dhe në base kishe që dhimë të mirë. Imam Malik i tha, u e ju fitnetin, azam, min e në tëra nefse ke se bëkte i la fadiletin, kasar anha Rasulullah s.a.s. Tha, e qëfar së prove mund tjetë më e madhe, se sa mendimi jotë, se po arrin një vlerë dhe një e përsi, të cilin e kalam pastore i dërgojë Zotë Muhammed a.s. Nëse do të ishte më e mirë që të fillojë ihramin nga xhamia e pejgamberit, aty që filloi Muhamedi alayhi salam. Por nuk e filloi ato, e filloi dhe Kulejfa. Të mendoj se ti po bën diçka. Më mirë se ç'ka bërë dërguar Allahu Muhamedi alayhi salam. A nuk është kjo sprov? A nuk është kjo problem i madh? Pastaj tha, un kam djuar të thot, "Bi yahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim." Letruhen e të cilët kundështojnë urdhrin e Muhamedit alayhi salam, se mos u ndodh ndonjë sprov apo vjen një dënim i dhëmshëm nga Allahu subhanahu wa taala. Sa'id ibn Jubair radiyallahu anhu rahimahullahu ka than: "Qad ahsana man intaha ila ma sami'a." Shumë mirë, shumë bukur bën ai i cili ndalet tek ajo që ka dëgjuar. Ka dëgjuar një hadith, me atë të veproj dhe të mos shpik, mos lajojmë gjërën nga vetja vet. Ndërsa një djetar tjetër për parët e këti umeti ka thënë: "Inis të tate, ella të hukë rakseke, illa bi etherin fefaj." Nëse mundësh që të mos e kruash edhe kokën, pa një argument, baje. Qëllimi ti është që nëse arrin që gjithë shka, çdo lloj veprimi ta bësh me argument, kështu bën. Sa të erë ke siguri, gjithë shka me argument. Ka njerë që bëjnë i badetë, s'ka në argument për to. Forma i badetë, s'ka në argument për to. Êshtë rrezik, është problem. Po të esi muslimat brez pas brez, se cili shtonë dhe nga i gjënë fe, se thoshe kjo është punë e mirë. Qaj kështë e dhëmë në islam? Ishe shu islam i kretë. Nuk dhe ishe ma në mozë që kemi na. Po jo, që ndodhë me kreshterë? A devijuar nga rrugë njësë salim, sa të sërëm, apo jo? Pa të shimë që po. Qa ka ndodh me shia, që adhrojnë tyrbe dhe teqe, dhe bekta shit? Sa da ka ndryshu fejnë Allahot të rrëcuar. Shia tani i bashkojnë në mazët, nuk e falë në mazët si pasurrejtë Muhammed dhe Qatë Usera, sa ata nuk i njohen librët e hadithit. Përmendim një rast tjetër. Imam Ahmedi ishte i mendimi që bën që të bëhet haqit dhe me të tërë. Dhe me thënë bëhet umre, përstaj në basë umre, s'filohet haqit. Dhe një rrugë e gjene e kranë, përstaj për haqit. Një burë, një Seleme, Seleme ibn Shebin, i thot, me këtë fetva që po je, po forcon zemrët e rafetive, shiitve, sa ta që të lejur në këtë punë. Tha, o Seleme, unë në gjoja që ti je budalë, po të mbroja, po tashmë e mora vesh që jetë të mënë budalë. Si thua të gjej hadithën nga Muhammed a.s. e tila hadithën, unë kam mëse 10 hadithën nga Muhammed a.s. që thonë se haqë bëhet të me tua. Atëherë tila në të hadithën si pas mendimit tamë. Abdullah ibn Zubejr El Humejdi, të regon. Imam e Shafi'i një herë të regon një hadithë. Edhe i thash, a punon të me këtë hadithë? Tha, valë, po shikon se po dal nga kisha, apo kam brezin e priftrive, e zunar, në trup, që kur gjoj një hadith në Muhammed dhe Sallallahu Alaihi, mos e zbatoj, kjo është e keqe. Ti thua është njëriu, a e merë parasysht të hadith, ku vjen hadith në Muhammed dhe Sallallahu Alaihi, nuk thua ta e merë parasysht, a është i sakë apo jo, nësë është i sakë, mori fund puna, s'ka diskutim ma, kjo ka qenë qëndrimi djetarve të umetit. Edhe për Huzejmës i është bërë një pyetje e tillë. Transmeton një hadith dhe i thot dikush:
a punonim këtë hadith, tha, unë nuk kam, dhe më dhënë, zunari në trup, brezën e priftrive, që të mos punojmë hadithën Muhammed dhe Resulat u Sera. Por thuaj, a është i sakë kjo hadith apo jo? Se po që i hadithi i sakë, kam marruar çdo diskutim, ne dhe punojmë hadithën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu tha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë haxhin të vetë. Ka bërë umra pastaj haxhin. Ka bërë të vetë, do ka bërë faktikisht kuptimi është që ka bërë haxhin dhe umrën bashkë. Kjo është vetëm që ka bërë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që sipas fjalorit të dietarëve të fikut i thon Keram. Dikush tha, po Abu Bekri dhe Omeri kanë ndaluar këtë gjallë. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu tha, mendoj se do shkatrohe. Se ka thënë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ka bërë Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe më thua e ka ndaluar Abu Bekri dhe Omeri. Dhe kush ka qenë Abu Bekri dhe Omeri? Dy njerëz më të zgjedhur të këtij ummeti. Megjithatë, nëse mendimi i tyre bie ndesh me mendimin me thënë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, me mësimin e Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mendimi i tyre nuk merret parasysh. Ja i me lëdhina amenu, la të hajtë të mejnë e jetë i Allahi për Rasuli. O besimtarë, mos i jetë një përpasi askujt dhe asgjene, para Allahut dhe të dërguar i të Allahut Muhammedit a.s. Ka thënë Ibnul Qayyim, rahimu Allahu ta'ala, të parë të këti meti e quarë të qëka shumë të madhe, që të kundërshtoheshin hadithet dhe dëshmit e gjurëve të sahabeve me mendime, me idejt. Dhe me shijet e njerëzve. Ishte shumë e rëndë, ishte papranueshme. Imam al-Barbahari, që është një dietar, dietar i sunetit, thotë kështu: "Idha ra'aita ar-rajul yat'anu fi al-athar wa yaruddu al-athar wa yuridu ghayraha fattahimhu 'ala al-islam fa innahu sahibu hawa al-mubtadi'." Ka thënë, nëse shikon se një njeri nuk i pranon dëshmitë e sahabëve, gjurmët e tyre, dhe kërkon një rrugë tjetër, ndryshe nga rruga e tyre, nuk punon me hadithin, nuk punon hadithin, nuk punon dëshmitë e sahabeve, akuzoje këtë njeri. Dyshon punën e tij. Ky është bidatçi, ky është njeri me dëshira të këqija. Se njeri tamam sunet e pranon sunet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe gjurmën që na kanë ardhur nga shokët e Muhamedit alaihi salatu wassalam. Parimi i dytë vëllezër, ja sunetit në referim dhe në argumentim, se dhe i tani folëm për madhërimin e teksteve të Kur'anit dhe sunetit, dhe shumë e qartë. Në shkon besimtarit që të zgjedh gjë tjetër, kur vjen ajeti Kur'anit, hadithi i Muhammedit alayhi salatu wassalam. Parimi i dytë është mbështetja në hadithet e sakta. Marrja për bazë sunetit Muhammedit alayhi salatu wassalam ka dëshmin Kur'an. Pa ju referuar sunetit Muhammedit alayhi salatu wassalam, nuk mund të kuptojmë Kur'anin. Nuk mund ta zbatojmë Islamin. Pejgamberi sa thonë është model, është shembull, është mësuesi ynë sallallahu alaihi wasallam. Imran ibn Husajni herë ishte në një mezhlis. Dhe një burr i thotë, mos na trego gjë tjetër veç ajetit e Kur'anit. Tha udnu. Tha afrohu. Tha çmendim ke. Në çonse ka dy edhe shokët e tu. Vetëm për Kur'anin. A do të gjesh Kur'an se dreka është 4 rekate? Nuk përmendet Kur'an se dreka është 4. I këtë dija është 4 rekate, se akshoni ka 3 rekate dhe se 2 parë të di, në to lexohet Kurani i Zotit. Vetëm të gjerë Kurani nuk përmenet. Pastaj ka thënë se tawafi rreth Kabës është 7 herë, dhe se saji nga Safa e Marwa është 7 herë. A i gjenë të gjerë në Kurani? Tha jo. Tha ja kom khudhu anna, fe innekum in lem të khudhu anna, le të dhillunna. Ka thënë o njërës, merri prej nesh, se po nuk morët me prej nesh, të të mbisi. Kjo është shumë e qartë. Abdullah ibn Mesud radhiyallahu anhu një herë mallkon ato të cilët bëjnë tatuazhe, apo që kërkojnë të bëjnë tatuazh, ato që shkunin vetëmat dhe qimet e vetëmave, ato të cilat mprehin dhëmbët për zbukurim, që ndryshojnë natyrën e krijimit që u ka dhënë Allahu i lartësuar. Një grua shkon dhe i thot, kam dëgjuar që ti ke mallkuar kështu dhe ashtu. Pse ke mallkuar?
Tha, pse të mos i ballkoj ato që i ka ballkuar, i dërguar i Zotit. Kjo është hadith i pejgamberit, sa pejgamberi ka ballkuar. Dhe që ndodhen në librin e Zotit. Tha, unë e kam lexuar Kur'anin. Edhe nuk e kam gjetë të ballkim Kur'an, në fakt nuk përmendet tekstualisht Kur'an kjo gjë. Dhe nëse e ke lexuar të tashje, sepse Allahu thot në Kur'an, "Wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhu, wa ma nahaakum anhu fantahu." Atë që ka dhënë dërguari merrni, atë që ka dhënë dërguari hiqni dorë prej saj. Kështu që nëse e ke lexuar Kur'an, e gjen këto. Se Kurani thot atë që ka dhënë dërguari hiqni dorë prej saj. Atë që ka dhënë dërguari merrni. Muhammed Aleyhissalatu Vesselam ka thënë: "Ela hal asa rajulun min ummati yablughu al-hadith anni muttaki'un ala arikati yaqulu bayni wa baynakum kitabullah ما وجدنا فيه من حلال استحللناه وما وجدنا فيه من حرام حرمناه الا وانما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم كما حرم الله تعالى كذا دو تفيني كوها كور مباسه ndonj burr prej umetit tim i vjen një hadith nga unë i mbrin një hadith dhe duke qëndruar i mbështetur i rahatuar thot mes nesh dhe mes kush është libri i Allahut. Nuk parë që tjetër. Çfarë është halal në librin e Zotit, ne e quajmë halal. Çfarë thua se është haram në librin e Zotit, ajo është haram. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, edhe ato që un kam bërë haram, janë si ato që i ka bërë haram Allahu subhanahu wa taala. Por apo vlezër, dihet që kanë lindur grupe të ndryshme. Dhe grupet për mbështetjen e ideve të tyre kanë sajuar dhe hadithe. Këto janë hadithe të trilluar dhe gënjeshtme. Kjo nga njëra, nga ana tjetër. Ka pas edhe njerëz të besueshëm dhe të drejtë, por që kanë pas memorie të dobët. Dhe ndoshta kanë gabuar në transmetimin e hadithit. Për këtë arsye, lindi nevoja për klasifikimin e haditheve të sakta në haditheve të dobëta. Jo çdo hadith që transmetohet nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i sakt. Dhe ky është një parim i madh në fenë islame. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ka thënë: "Fillimisht, ne thon kur dikush thoshte ka thënë i dërguar i Zotit ka bërë i dërguar i Allahut, ibtadaratu a'yununa wa asghayna ilayhi bi adhanina, falamma rakiba an-nasu as-sa'ba wadh-dhalul, qulna sammu rijalakum." Lem na'khudh illa mimmen na'rif, qal ibn Abbas radhiyallahu anhu. Fat fillimisht kur thoshte një njeri, ka thënë dërguar i Zotit, ne i shohim vështrimin. E dëgjonim me vëmendje të madhe, por pasi u përzin punën dhe njerëzit po tregonin lloj-lloj muhabetesh, atëherë thot ne nuk më merrim hadithin vetëm për atyre tek të cilët kishim siguri, që i njihnim mirë. Ka thënë Sa'id ibn Musayyib رحمه الله تعالى فقط ان هذا الامر دين فانظروا عما تقولون دينكم كتشي اش في انا شيكوني سبريكويت por po e merr fen tuaj gjithashtu dikush për parë të këtij umeti ka thënë fillimisht njerëzit nuk pyesin për transmetuesit e hadithit pse i besonin gjithë që njerëzit e hadithit sunet por kur pasi u shpikën bidatë lindën devijime dhe ide të gabuara, atëherë u tha sammu lana rijal. Fa yunzar ila ahli sunna fi ukhad hadithuhum. Wa yunzar ila ahli bid'a fi la ukhad hadithuhum. Tha na tregoni transmetuesit e hadithit. Shohim me sunetin pa ne hadithet e tyre. Bidatçit refuzojnë hadithet e tyre. Kjo është një veçori e umetit tonë. Senedi është një veçori e umetit tonë. Çifutët dhe krishterët, librat e tyre dhe mësimet apo tregimet e Isait alayhis salam dhe Musait nuk i kanë me senet. Prandaj vërtetësia e gjërave të cilat i sollën pejgamberët e tyre është e lëkundur. Nuk ekziston. Ndërsa Allahu i lartësuar bëri shkak dietar të hadithit për ruajtjen e fesë sonë. Çdo gjë nga Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ne kemi mesret.
dhe dietarët e hadithit kanë klasifikuar hadithin e saktë nga hadithi i dobët. Ky është një parim i madh në Islam. Ibn Taymija rahimahullahu taala ka thënë në argumentim, ky është një parim i madh, dallimi i hadithit të saktë nga hadithi i dobët. Hadithet e sakta merren, pranohen dhe zbatohen, ndërsa hadithet e refuzohen, nuk punohen me to. Në një hadith, thotë Ibn Taymija, përmendet se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se yukdhabu alayya. Njerëzit do gënjejnë, ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ndaj meje. Prandaj ka thënë Ibn Taymija, nëse ky hadith është i sakt, thotë Ibn Taymija, nëse ky hadith është i sakt, atëherë duhet me verifikuar se pejgamberi ka thënë do gënjejnë. Prandaj duhet verifikojmë që parimi është i saktë dhe të heqim dorë nga hadithet e dobta apo nga gënjeshtra. E nëse ky hadith nuk është i sakt, thotë, atëherë ja, ky është një fakt. Ky hadith është sajuar. E kuptuat një fjalë këto. Parimi i tretë, vëllezër, është metoda e perceptimit dhe kjo është më rëndësishme. Metoda parimi i tretë është metoda e kuptimit të ajeteve të Kuranit dhe hadithëve të Muhamedit alayhis salatu wassalam. Këtu njerëzit dallojnë shumë. Për shembull, Mu'tazilit thonë ne ndjekim Kuranin dhe Sunetin. Esharit thonë ndjekim Kuranin dhe Sunetin. Sufit thonë ndjekim Kuranin dhe Sunetin. Po si duhet ta kuptojmë Kuranin dhe Sunetin? Kjo është një parim madhor. Ka thënë Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, prej mirësive më të mëdha që i bën Allahu ndërtuar njeriu është që të kuptoj drejt fen Allah, Kur'anin dhe Sunetin ta kuptoj drejt, jo në mënyrë të shtrembur. Ka thënë Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, "Sihhatu al-fahmi 'an Allahi wa rasulihi manzilatu as-siddiqiyya wa manshuru al-walayati an-nabawiyya." Ka thënë kuptimi i drejt i ajeteve të Kur'anit dhe haditheve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është grada e qytërsisë, e siddiqia. Është grada e lartë që pak njerëz arrin. Dhe kjo është dija e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtu dalojnë dietarët në perceptimin e drejtë të ajeteve të Kur'anit dhe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Vjen Ibn Qayyim dhe thotë në këtë fushë një dietar mund krahasohet me 1000 dietar, flasim për tjerë, flasim për dietar. Njëri krahasohet me 1000, pse? Ka si çuditshme kuptimin e ajeteve dhe haditheve, deduktimin, nxjerrin në vepër nga Kurani dhe nga Suneti. Jo çdo kush që memorizon, lexon, arrin të kuptojnë gjëra. Ehmen kelam kupton, lexoni shumë. Ka thënë më të mia vërtet, ka thënë utu zakaan wa lam yuftu zakaan. Kam pas zvarësi, por nuk kam pas pasërti, sinqeritet, qirtërsi. Edhe si kam kuptu drejtë gjarët. Edhe në botën islamë në këtë kohë kanë ditë në lëgë Europë. Sa e sa njës në përvejet arabe kanë pretenduar Ibn Taymija. Kanë lexuar Ibn Taymija njëri që kanë ndryshuar gjendjen e ummetit, ka bë gjihad, kanë gjallë dijen fetare, ka kthyer njerëzin në sunet, edhe ka thënë po bëhen dhomë Ibn Taymija e kohës. Po Ibn Taymija punon dhe për fejnë. Nuk punon dhe që të bëjë dikush. Edhe ngritja Allah në mërcuar. Kurse këta fesi për kësunim bëjë Ibn Taymija. Edhe gjitha ajetët dhe hadithet e qëjët e ves i ve në shërbim të ti qëllimit. Allah në mërruat. Kjo është shumë e rrezikshme në fjallë. Kuptimi i drejt nga Allah dhe i dërguar e ti, kuptimi i drejt e ajetëve Kur'an dhe Suret Muhammed sallallahu alaihi wasallam është një çështje e madhe. Është shumë e rëndësishme. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu merrte pjesë me shokët e mëdhej të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, fuqahat e mëdhej të sahabeve në mëngjesin e Umar ibn Khattabit. Dhe Umar ibn Khattab do tregonte një herë atyre se ata nuk dijeshin mirë që Umar i thriste Abdullah ibn Abbas në thriste bijtë të tjerë të sahabeve. Dhe i pyeti për surën An-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath. Se cili tha mendimin e vetë. E pyeti Abdullah ibn Abbas, në tha, kjo sure të regon shenjen që parlejnon të vdekin e Muhammed dhe Fatu Sera. Nëse njështë do të rinë në fejnë e Zotë grupe, atëherë, Allah i lëtuaj thotë Muhammed dhe Fatu Sera, bo u gati për vdekin, bëj të smije, bëj së të këfarë. Kështë e kuptimi Abdullah ibn Abbas. A përmenë kjo në sure, nuk përmenë. A Abdullah ibn Abbas, me menturin, inteligencën, zgjuarësinë, dritën që Allah i kështë e dhanë zemër, arrit të kuptohet në shka tjilë. Dhe i thotë o merit edhe më këtë mendim ka. Radiallahu anhu.
Dhe të përmend disa pika në mënyrë të përmbledhur për metodën e kuptimit të ajeteve të Kuranit dhe hadithit të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Metoda e saktë. E para është të referohemi shpjegimit të shokëve të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Shokët e Muhamedit alayhi salatu wassalam janë njerëzit që zgjodhi Allahu për shoqërinë me Muhamedit alayhi salatu wassalam. Ata janë njerëzit me zemrat më të pastërta, zemrat me mendjet më të ndritura. Njerëzit që nuk dinin të shtireshin, të thjesht, përjetuan gjarjet, e dinin gjuhën e Kuranit, që më mirë se kuptojnë ata fenë, nuk kuptojnë asë kusht tjetër. Ka thënë Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Aleikum bi ashabi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Men kana minkum mustanna, falyastanna bi ashabi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum abaru hadhihi al-ummati quluban. وأعمقها علما وأقلها تكلفا قوم اختارهم الله لصحبة نبيه فاعرفوا لهم قدرهم واتبعوهم على آثارهم فإنهم كانوا على الهدى المستقيم كثم كوش كابت مار بريو شامبو كثم مار بريو شامبو شوكت محمد عليه الصلاة والسلام سلسة ثوت أطاع يان نيرزت مزامرة مطبعصة تكتبتي أمك نيرزت مكشتيرش نيرزت مدين مطزير Prandaj thot, vlerësojeni gradën e tyre, ndiqni gjurmët e tyre, se ata kanë qenë të udhëzuar. Ata kanë qenë në rrugën e drejtë. Allahu më thua thot në Kur'an, "Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal-ansar, walladhina ittaba'uuhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, tajri tahtiha al-anhar, khalidina fiha." Të parët muhajirët e ansarët dhe ata që i ndoqër me përsosuri dhe përpikëpëri në besim, në ibadet dhe në sjelje ata që i ndoqër në babet thotë Allah është i kënaqër me ta dhe Zotë dhe tjetë i kënaqër me tyre dhe ata do t'jenë gjennetin e për cilët rjedhën në me kush janë ata? Muhajirët e ansarët dhe që të Muhammed dhe është Zotë i ka lavdruar ka ta që Zotë është i kënaqër me ta e parë dhe do t'jenë valor gjennetin kështë lani Allah të lartësuar dhe pasaj ka thonë për ata që i ndjekin me përsosmëri dhe përpikmëri muhaxhirët e ansarët. Edhe këta i ka lavdëruar Zoti. Po ata që nuk i ndjekin me përsosmëri dhe përpikmëri rrugën e tyre, normale që nuk e kanë këtë premtim nga Allahu subhanahu wa taala. Prandaj nëse dëshiron që ti jesh për aty që do shkon në xhenet, duhet me ndjek me përpikmëri dhe përsosmëri shokët e Muhamedit alayhi salatu wasalam, sa ai është shumë i qartë. Allahu ka thuar fort gjithashtu në Kur'an. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وآثابهم فتحا قريبا كثم الله مسؤول شكناجه بسنتار تطيل التضان بيسن تون الفير الله أديس سجل أفعال الزمرة تطير عايز بريدي شيتسين الزمرة تطير ذو ذاتويني في دورة عامش كثم ابن حزم njerëzit për cilët Zotin e ka lemur së shiknashën me ta, se e di se shka kanë zemrë ata, dhe se ka zbëjdu që e cijë në zemrët e tyre, nuk lejohë që ne t'i kundështaj. Nuk lejohë që t'hezitojnë në qëshin e tyre, nuk t'esh në hundën e tyre. Muhammed Ali Sadu Sram, kër ka kërë për grupin e shkutuar, që ka ka ta, e është aji që jetë në hundën time dhe që në vetëmi. Imran Husein Radi Allah Anu të regonë se Muhammed Ali Sadu Sram ka ta, Inna khayra ummati qarni thumma alladhina yalunhum thumma alladhina yalunhum qatan njerzit më të mirë të ummetit tim janë brezi. Brezi, do të thotë brezi sahabë. Pastaj ata që vinë pas tyre, pastaj ata që vinë pas tyre. Në hadithin tjetër, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi alayhi wasallam ka thënë khayrun nasi qarni. Qatan njerzit më të mirë janë brezi, ka thënë Muhamedi alayhi wasallam. Prandaj vëllezër Butaimia ka thënë kush e shpjegon ajetin e Kuranit, ajetin e Kuranit, hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, me një shpjegim që bie ndesh me shpjegimin që i kanë bërë sahabët e tabiinët, fa innahu muftarin ala Allah, mulhidun fi ayati Allah, muharrifun lil kalimi an mawadi'ihi, wa hadha fathu li babi az-zandaqati wal ilhad. Thotë Ibn Taymiyyah. Kush shpjegon domethën ajetin e Kur'anit hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me një shpjegim që bie ndesh me shpjegimin që i kanë bërë sahabët e tabiinët, ai është gënjeshtar ndaj Allahut.
Ai është devijuar si ajetëve të Allahut të lartësuar. Ai është deformuar si fjalëve të Zotit. Dhe ky njeri hap rrugën devijimit dhe ateizmit. Imagjino nëse çdo kush do të kuptojë ajetin e Kur'anit atë moment sipas dëshirës së vet. Çfarë do ndodh? Apo sipas botkuptimit të tij, do ndryshojnë krejt Kur'ani dhe Suneti, krejt parimet e fesë, rregullat çdo gjë. Gjehmijet, filozofët, por edhe sekte që kanë ndarë krejt nga feja, si kanë devijuar, nuk kanë ndjekur rrugën e Allahut. Prandaj, si kriter për mësuar të vërtetën nga të pavërteta, në tefsirin e Kuranit dhe hadithit të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam është shpjegimi që ka bërë sahabët. Ne duhet të ndjekim udhën e sahabëve, sepse në këtë mënyrë do bëjmë rrugën bidatshive dhe njerëzve. Prandaj ne ecim, ne zbatojmë Kur'anin, Sunetin sipas rrugës së sahabëve, të parëve të këtij ummeti. Ne jemi ndjekës të të parëve të këtij ummeti. Kjo dallon grupin e shpëtuar nga grupi i humbur. Nuk e di ka vetë kohë më nga Vahiko, Vahiko. Po mirë atë, është një pyetje që ka. Thirret e zonë, inshallah. Do, është do. Po po, do të më bëj pyetje. Po vlezë. Imam. Unë them thirret e zonë, nuk e di a prisni pak jo ndërmjet normale, do të thënë, ha. Ja 5 minuta po jemi këtu 2-3 pika unë dhe mas ja cis pastaj po ulmi për pyetjet. Rregull? Mirë. Ja pyetja kam qenë më pas se ikun gjysha, se se falë gjysha së letë. Me të rrosh të vetë. Po kam thënë. Unë e ktu. Ti sa ti ndi, pas ndi. Mos e. Tanë shoha se do të ngjelet. Mi dytë dëshën të bashku. Para se më fol. Po. Po jovat e parti i qoven. Pentë stencil. Kanë për një e në kënë të në bastë në hëgjëllarët e parë, pa slimi Shqipëni si jere komunizmë. Kështë të thetit, u të vonë të thetit? Me gjithë metat të në kanë qënë mëtë njësë tjere. Me gjithë metat që kanë pasë dhe që kanë hëgjëllarët, e mëtë njësë tjere. Që të mora vështë mirë. Hëgjëllarët e parë janë kënë shumë të mirë, kanë punu shumë mirë, i ka vdeshtu këj popu, erë dhe partijet e zëj, e njësi si njësi ku t'i qafën partijet shkëndëzë. Ata kanë kënu jasina për vdekën. Ata si dinjë në kanë thonë me kënu jasina për vdekën. Me mëllë hapë për vdekën. Me shpiko t'i e t'i t'i Atëherë, shkur të mishë, ata kanë kënu gjëllarë? Shkur të mishë, më falë edhe, se mos e kanë kënu gjëllarë për t'kunë. Po atije. Për mene, atë e prëtë duke në gjizje, unë do t'ja për gjizje. I rrëtë. Po të jepë shkurt. Ata kanë qënë në gjëllarë edhe ne jemi o gjëllarë. Regu, tani lindi mos marveshje mes nesh. Ne o gjëllarë dhe ata o gjëllarë. Apo jo? Po atije. Ta mo? Ata kanë ditë arabisht edhe unë di arabisht. Edhe o gjëllarë tjerë ka pëllë që dinë arabisht edhe unë gjëllarë. Zbërthejmë Kur'anë dhe atje dhe Muhammed Aleyhissalatu Wassalam. Tani lindi mos marveshje. Si do gjykon? Gjithë kjo ligjërat të bëm fjallë, apo jo? Lindi mos marveshje, si do gjykon? Qështë që gjykimi të drejtë? Me paran dhe mështë. Edhe qështë kam bëtë partë e të imbejtë. Po që kam Kur'an, Kur'an e thotë Kur'an e ka zbritë për gjallët. Lijon dhire me në kene haja, që të parlemërë edhe që janë gjallët, e parë. Hadirat e Muhammed a.s. nuk kemi asë një hadirë Muhammed a.s. që thotë lexoni Kur'an për vdekjet. Matje ka thënë lexoni surën Bakara në shtëpia tuaj, mos i kthenes në shtëpia tuaj varreza. Lexoni to surën Bakara, se shejtani largohet nga shtëpia në cilën lexon surën Bakara. Si do të thotë se Kur'ani nuk lexohet varreza, dhe kjo është e qartë. Shokët e Muhammed a.s. nuk kanë lexuar Yasin për vdekjet, as nuk kanë lexuar Kur'an tek të vdekjet. Për në kjo për mund nuk bë, pëse? Se se në bëhë ato. Kjo më gjë. Pahoj, shumë. Pahoj. Mirë, tiret e zani, edhe mas e zani. Ori. Qo, qo. Pahoj me të zani. Mas e zani, dhe shumë. 5 minutë e për të cëllë të pika. Kurse mas e atësie, bjetë të dajë të përshë.